Fondacioni Forumi Ekonomik i Sharrit në bashkëpunim me Odin Ekonomike të Kosovës dhe me partnerë të tjerë vendorë dhe ndërkombëtar do të organizojnë Forumin Ekonomik të Sharrit. Forumi synon në organizimin e një takimi të nivelit të lartë ku bashkon liderët rajonal ndërkombëtar nga politika dhe biznesi në Kosovë. Forumi Ekonomik i Sharrit do të jetë një unik në Kosovë ku do të vendos një platformë që ndikon në agjenda dhe diskutimet lokale dhe rajonale. Përveç konferencës së saj vjetore, Forumi Ekonomik i Sharrit rregullisht do të mbledhë ngjarje dhe diskutime të profilit të lartë mbi tema të veçanta dhe do të publikojë përmbledhje vjetore të kërkimit mbi çështje dhe sfida thelbësore.